Deputeti socialist Erion Braçi kritikoi ashpër qeverinë për mungesën e mbështetjes ndaj fermerëve nga fultoria e kuvendit. Braçi foli me tunë të ashpra për situatën me cilën po përballet bujësia pas një lloj subvencioni. Sipas tij, mungesa e vëmendjes së qeverisë ka bërë që fermerët të largohen jashtë vendit dhe të bregtisin tokat. Po si ka mundësi në harkun e një jave nuk merret kërkush përveçse grabiçarëve, të cilët çmimin e grurit e kanë çuar po atje ku ishte vitin që shkoi. Rektarët tanë sjellin nga Serbia me 51 lek ndërkohë që kanë grur në tërbuf e që mund ta bëjnë me 42 lek. Çaj doni ata njerëz, doni ata njerëz që mos ta mbjellin më tokën, shkojnë punojnë Verja, shkojnë punojnë Sicili, shkojnë punojnë Katania. Është problemi TVSH-s, po ta bëj shteti, e ta akumuloj shteti TVSH-n brenda. E mos i lej ata njerëz atje. Braçi solli në vëmendje premtimet e pambajtura elektorale të deputetëve socialistë. Sipas tij, fermerët takohen vetëm për të kërkuar votën dhe pastaj lihen arrest. Maskarejnë që i flasin njëri tjetrin telefona e që ju thonë, po pse këtyre, s'po e them fjallin, do t'ju japim ne para. Janë buqit ata që na votojnë ne. Ati ku shkojmë ne, me fëtyrën herë bardhë, herë të kuqe, tjerë me radhë. E kërkojmë votën, lypim votën. Ky është problemi që kemi. Deputeti socialist u shpreh se vendi ynë ka hapësira për të kultivuar grurin, por tregtarët shkojnë e marrin në vendet qinje. Sipas tij, ka një abuzim të madh me çmimet e produkteve nga tregtarët, të cilët i blejnë shumë lirë nga buqet dhe i shesin shtrenjtë. Braçi prej kohësh përmban qëndrime të forta kundër qeverisë, lidhur me situatën ekonomike në vend.